Për herë të parë, Sara tregon për takimin me vjehrën e saj. Ja se çfarë tham, Sara Berisha, blogerja e njohur, por njëkohësisht ish konkurrentja e Big Brother Vipat Benja, ka folur për herë të parë në lidhje me takimin që ka pasur me nënën e DJ PM-it. Blogerja u shpresë në fillim, takimi ishte i sikletshëm, por si pas saj, nëna e PM-it ishte shumë e sjellshme dhe ajo e ka qef që Sara është në krah të pajtimit. Sara dhe PM kanë arritur të vazhdojnë lidhjen e tyre dhe pas eliminimit nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, dhe duket se romanca e tyre po shkon shumë mirë edhe jashtë.